Mirëmëngjes, ju rikthyem në këtë pjesë të fundit të pjesës së parë së sot Romina gjithmonë te emisioni ABC e mëngjesit dhe në fakt na ndos që në rrjetet sociale të hedhim foton e gabuar. Foton e gabuar nuk ka foto të gabuar, por kështu është konsideruar të paktën fotoja e Idi Bathës, e futbollistit ton i cili tani do kemi lidhje nga Rumania. Mirëmëngjes Idi. Dëgjon, a dëgjon? Jo, Idi në dëgjon. Ok, në regull. U deshë të bëhe Shqiponjën, u deshë të bëhe këtë simbol, dhe ekipi i Greqisë, në mos gabojë Larisa apo jo, e ka marrë si një shenjë provokimi për të mos firmosur kontratën e për mos të shënuar asnjëherë asnjë gol dhe për mos luajtur fare në fushën e tyre. Çfarë ka ndodhur? Nuk e di, të them të drejtën, nuk e di a ka qenë kjo arsye e vërtet, sepse ajo foto që unë kisha postuar në Instagram, kishte vite më parë që ishte postuar në ime. Kur e ke bërë atë foto, Idi? Të them të drejtën, nuk më kujtohet, por kam qenë pjesë e Partizanit. Edhe, po, gole edhe keni bërë foto? Jo, kam qenë në një udhtim me autobus me ekipin, kam qenë me një shokun tim të ekipit, edhe thjesht një foto për të treguar asgjë. Ishte thjesht foto e rastit edhe. Por që doa të theksoj se Larisa nuk është se nuk firmosin, ne e firmosin marrëveshjen. Thjesht ata nuk e respektuan marrëveshjen. Pra prishën marrëveshjen. Shkak ishte fotoja, sepse menduan që mesazhet që ti jep janë të Shqipërisë madhe, në cilin ne përfshijmë edhe Greqinë. Nuk është e vërtet kjo, por ka një mentalitet tillë. Vjedha jam shumë kurios të di në cilin vit është ka ndodhur kjo, sepse kuptohet nuk ka ndodhur dje. Ti ke vazhdu karierën tënde, por një gjyq i hapur me FIFA-n tashmë ka dënuar Larisën. Po duhet jetë diku para 4 vjetësh që ka ndodhur, domethënë 2018 në mos gaboj. Sepse jo para 4 vjetësh, pak më herët, ndoshta para 5 apo 6 vjetësh, ka ndodhur skandali vërtet në Greqi, sepse disa ushtarë që shërbenin ushtrinë greke, qytetar grek, po me komësi shqiptare, kanë bërë shenjën e Shqiponjës të veshur me uniformën ushtarake greke. Dhe është bërë një nam i zi, dhe më thënë, thua ti se plasi luftat botërore. Dhe ndoshta, në këtë kontekst, kanë reaguar edhe ndaj Idit. Ndoshta, nuk kjo është... Shiko, personalisht mendoj se ka qenë thjesht një justifikim, sepse më mbraba kam mësuar dhe kam dëgjuar nga të tjerë shqiptarë që jetojnë në Greqi, që i tjilë ka qenë se nduke se aktualisht nuk është më presidenti Larisës, por që shumë problemet e tjilë ka pasur me shumë futbolistët tjerë, që kanë qenë pjesë ati klubit, e mendoj se ka qenë thjesht një justifikim për të prishur më aveshë. Justifikim apo jo, FIFA ka reaguar dhe i ka vendosur gjob? Pa diskutim, është çështja shumë e rëndë, sepse është diçka që edhe për mua si shqiptar është ofendim, por që edhe FIFA nuk toleron të tila raste. Gjoba është 220.000 euro, apo ja? Jo, gjoba në Mosgaboj është 180 e diçka. FIFA këtë shifër ka ndjerë. Në fillimet, kur ka dënuar ekipin, ka ndjerë 220.000 euro. Por nga... Po. Se dhe ti duna thua që të kam paguar, apo ja? Ky ka qenë pretendimi i avokatit që më përfaqëson të mua për 220.000 euro, por që në fund nuk ka qenë diçka te 180.000 euro bruto. Dhe përsa i përket pagesës, mua nuk më ka kaluar komplet pagesa, por që tani para disa ditësh kemi bërë një marrëveshje të re me presidentet të rinj që kanë marrë ekipin e Larisës, që në arkun kohor të 2 muajve duhet të paguajnë komplet shumën. Në këtë marrëveshje ti e ke ulur shumën e gjobës, apo do të kalojnë aq sa ka vendosur FIFA? Jo, unë thjesht në këtë marrëveshje që kemi bërë, thjesht unë i kam dhënë një lehtësi atyre për të bërë pagesën me këste. Edhe për të dhënë pak më tepër. Ti ke marrë 60% të shumës së dënë shpërblimit. Po, ka marrë diku te 60%. Sërstet ka dashur shumë kesh kjo histori. Se ke fituar një shumë konsiderueshme, ke venduar. Vërtet se sa do e kishte rrogën nëse do luante me Larisën. Jo, po gjithsesi. Sigurisht që po të luaj atje, është
sigurisht shumë është më ndryshe, por që edhe kështu, si shtoni ju, mirë më doli, por kemi qenë shumë veta në këtë mes, sepse është një ekip shumë i madh, sepse unë nuk shkova asnjë ditë atje dhe me të gjithë procedurat dhe të gjithë ndjekjet e hapave ligjor, po, kompania menaxheriale i ka bërë të gjitha lëvizjet. Jo gjithë shuma do të vitë këtu, domethënë. Mirë, dakord, po prapë është një shumë e konsiderueshme për të bërë ca pushime. I ke marrë parasysh që ti shpenzon ca lekë për pushime ose çka ke bërë ndërmend? Ato lekë ne gjithmonë i shpenzojmë, kush është futbollist e di sepse jeta jonë është shumë e lëvizshme, shumë si thua, nuk mund të them shumë e shtrenjtë, por që jemi gjatë gjithë kohës në lëvizje dhe do shpenzoj shumë. Por që për pushime, gjithmonë mendoj për planet shkojnë dëmë, sepse ne nuk kemi shumë kohë për pushime. Edhe periuda që ne kemi kohë për pushime është periuda e majit, edhe të duash nuk mund t'i shpenzosh dot. Ma, aq më tepër që ky vit ka qenë një vit i jashtëzakonshëm, sepse është futur kampionati botror në mes dhe ju keni qenë detyruar të grumbulloheni me skuadrat tuaja që qenë korik apo jo? Po, sidomos në Rumani, se këtu kampionati fillon më shpejt, fillon gati një muaj më shpejt se në Shqipëri. Po, sepse është dhe më ftohtë atje dhe i bie që të bëjë një periudhë në dhjetor, po. Paka shumë si në Gjermani, domethënë që po, e vërtet. Në disa ti je futbollisti Uta Arad. Po. Në Rumani, ka ishen një nga ofertat që të është bërë, po si është të luash në fakt në ekipe që do të rastisit të jesh kundërshtar edhe me skuadrat të vëndit të ndoshtë një dit? Faktikisht, kur kam qenë pjesë e kampionatit shqiptar, kur nuk kam luajtur me një ekipë rumun, kundër një ekipë rumun, tani këto vite dhe fundit skuadrat shqiptarë bërë përplasin shpesh me ekipet rumune, por që nuk është ndonjë ndjesie veçantë si thua, sepse ne jemi mësuar duke ndryruar kundërshtarët shpesh edhe. Kjo nuk përbën ndonjë ndjesi të veçantë. I ndjesie tohet në Rumani për një futbollist? Personalisht jam në një qytet të vogël, do të thoja, diku te 160.000 banor, jam me familjen time dhe bëj një jetë akoma më shumë prej profesionistës e sa në Shqipëri, sepse atje dihet shoqëria e madhe, njef shumë njerëz. Sidomos kur luajnë në Tiranë, do më dhe një slënë të qetë. Po, pa diskutim, Tirana qiteti madhe. Si, kështë dhe i halë tjetër, një slëshin të qetë as tifozët, mirë shoqëria. Një kërkoshin dhe tifozët për birra. Kurioz janë të di, Idi, ju me qapë dëgjoj dhe kam informacion, i merë një familje ku do që shkoni, luani me atë ekip ose shkoni atë shtetë, si duket është edhe një lojë ndryshime dhe sakrifice dhe për familjen të ndë, ti ndryshosh vëndet e rëpasherë në 2 vjetë, 4 vjetë? Pa diskutim, për familjen e sakrifica më e madhe, sepse do të ndjekin të nga mrapa. Ti po ndjekë ndrën të ndë, pasionin të ndë, ti e në regullë si të tuash me atë pjesën përsa i përket vetës tënde, por familja është ajo që sakrifikon më shumë. Idi, tani keni ndeshjet e Ligës Konferences, apo jo, do më dhënë, tani do grumbulloheni, për një javë, si i bje, do më dhënë, javës tjetër i bje. Po, javës tjetër mendoj se kemi. Me gjithë dhe thuet që Kombëtari Shqiptare ka goxha mungesa, apo nuk është se të i ditë gjitha, do i konstatosh kur të vishtu? Jo, unë nuk mendoj se mund t'jem pjesë e kombëtare shqiptare të futbolit, nuk e di këtë pjesë, unë t'jesh vazhdoj bëjt dhe tyrën ti me këtë kujem. Pse ke qenë? Pse e mërbur? Jo, unë kam qenë dikur pjesë e kombëtare shpresa. E, kuptoj. Mirë i di. Duket kanë ndryshuar e disa gjëra. Jo, me jo, ka mungesa, për ndaj për themë. Nesë. Ky Edi Rea nuk është e di Shqipë, por ka bashkëpunëtorë që ja thonë. Pa tjetër, pa diskutim. Me thënë drejtë, kampionati shqiptar është një nga lojtarët më të mirë që kemi pa në njëherë. Me një shpirtarë, një arë zakonshëm, dhe që e kanë dashë shumë. Së në mos tifozët e Parizanit, do në jazëzani shumë. Por, nga njerë, yllin drinë kur ikën nga Shqipëria. Atere ndoshta e këthejnë kokën kur largohesh. Idi, të falenderoj shumë për këtë ndëryrje. Shumë falenderoj dhe juve. Suksese, Idi. Shumë falenderoj, gjithë mirë dhe juve. Mirë pashë. Gjithë mirë atë javë të mbarë. Mirë pashë.
Mirë, atëre, këtu të mbyllim edhe këtë pjesë të parë, apo jo? Po, Romina, pjesës pas pak, pjesën e tretë, pjesës parë. Pastaj, pas pak, do të vijë Albani, vizojmë Florenca, po, por më përpara kemi horoskopin. Horoskopin. Do kemi dhe doktoresh Albana Dagën sot, e cilë do na nutricioniste e mirënjohur, e cilë do na shpjegoj. Si të vim në vete pas këtyre pushimeve, të mblidhemi pak, të heshim kilet e tepërta. Ti ke ardhur në vete. Ashtu, faleminderit shumë. Kam akoma nevojë, do të dëgjoj sot me shumë vëmendje doktoresh Albana Dagën. Mirupafshim. Shihemi nesër.